Kjo është dritarja. Prit. Imagjino se e çfarë. Jo, e ban lutem. Ka marrë malli për shtëpisë. Jo në fillim, nga të më të këma betë. Jo, jo, ta hapi Prime-in Arbana, edhe ti jemi kështu të heshtur, si të ndjemi që jemi në final. Arbana, unë doja ta thoja, po nuk doja ta nisja që në fillim kështu, po unë dua të largohem. Se më ka marrë malli shumë për shtëpisë. Më ka marrë malli për shtëpisë, nuk mundem më. Jo, po sa po për të spektaklit, me gjithë respektin e këtij produksioni. Po, nuk du me u fy juve. Vjen keq edhe shokët që ngelin që po i heq 10.000 euroshin, po unë do iki në shtëpi. Po do iki në shtëpi. Vetëm me i bë keq atë që do fitoj 10.000 euro. 200.000 euro, sa. O, zoti mo. Ku 200, 200 ka qenë, ka shku 7.000 lekë, ku di unë sa është. Me e heq atë 7 vjeçe. 7.000 lekë. Madje, ne që mund të kalojmë në finale, marrim 10.000, ai merr 7.000 lekë. Po, do na kërkojnë lekë borxh me pagujt produksionin. O, zoti, ça bën, o, ça bën, o, djali. E, më mirë. Për ty jam sa ka e pregu. Ja, o që zajnë Akilit këtu. Ai. Shokja më. Të dyja duart ka këtu për do. Ku e tha? E urrej! Doli ka shpirti të shkretit, se e myte. O, zoti mo. E urrej. Ai të fol të ishte këto shoku kame, mes kameras dhe këto, ai që kishte shifte vetëm këtë. O, zoti mo. Unë s'e mbaj mend fare. A di që unë s'e mbaj mend fare? Ai do të të folte ti kështu, kë po nxjerr ky nga biseda, të fol ky me produksionin, kupton me Arbanin. Po unë, na, djali. O djali. Ishe këtu, më shfaqe njësoj këtu. Ka shumë ujë. Ai ujë me dhe, ka unë. Si më tha mua ditë, ishim tu nejt këtu? Më di, ishim tu nejt këtu, edhe u çova unë. Isha tu punu mrapa. A u çu kjo përpara, ja u çu kjo përpara, u çova dhe unë dola këne, mora mbel. Kur erdhi atje, tha, u, e kemi, unë të lash atje, tha. Po thash, ti s'më ke lidhë me litar, thash, unë lëviz nëpër shpi. Lëvizin njerëzit. Thu më lidhi këtu, e Ç'ne ti që dole këtu, po lëvizun, kam mësu me ecë, qysh vjeç. Ta bërë. Të mërzitur kështu. Të themi ne të dy, të themi një orë para se të fillojë Prime. Nuk durojmë dot, na ka marrë malli për shtëpi do ikim. Do ikim. Imagjino. Hape derën. Hape derën. Që po pse na ka marrë malli për shtëpisë. Funi. Rregullo mikrofonin. Durojmë dot më. Ja, funi, kos. S'munem më. Edhe i orë. Ej, ose hap Prime-in, për shembull, si ndiheni që jeni finalist? Arbana, më vjen keq, unë nuk dua ta nis kështu, po me gjithë respektin që kam për produksionin, unë dhe Visi nuk mundemi më do dalim. Më vjen keq për 10.000 euroshin që do t'i hiqet fituesit, por kot me i bo keq aty. Ë? Qok, shumë. E U menu bukur, a? mrapshme? Për vepër. Po ti po thoje për vetëm ju të dy apo të pesë që të ikin? Jo, të dy pra, i thash, hajde dhe ti. Unë them pesë fare. Të ikim gjithë. Jo, e kuptoj që keni bo Maksimumi. keni spektakël, keni Po, surprizë, po. keni Po, nuk mundemi menu i më. finale, kështu, po ne na ka marrë malli për shtëpisë, gjithë jena të vdek. Ne s'mundemi më. Do ikim. S'dum as lek, s'dum as gjë. Jo, jo, këtë mos e thuj. Këtë mos e thuj, por... Vetëm ju mos u finalistit zini, që hiqet- shoku. Imagjino, finalistit po t'ikim neve të gjithë, i ikin 40.000 euro. 40.000 euro ngel me 7.000 lek, na kërkon ai lek ne. E po programin Moza vetë, pa më. Jo, jo, kam fjalën te lekët në fund. Po e morën dhe shumë. I ikin sepse 10.000 euro është kush ikën. Po pra, me dal 4 veta e bo veta jo, s'është problem. Mos kujto se... Se kapi pra. T'ja themi. Se daj, t'ja themi mamit ta. Gjyshes. Lëre djalë. T'ja themi gjyshes që është, t'ja themi gjyshes. Ju të keqe gjyshja keni lindur tha nga... Shuma Princess Diana. Princess Diana. Këtë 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 Instagram. Sot do kemi një shtëpi besoj. Po, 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 po. Para se të mbyllemi, domethënë po. Wild thoughts about you, Animal Planet. Bana. I wanna make you mine. Ato që ke të lodhen atë të e bohet e në ke zjarri. Mram. E mendova dhe unë. U lodhën them të kriju atë netë që ditë ke zjarr. Ikën u lirun. Princess Diana. Po shumë bukur. A do e duk shumë bukur. Shumë. Shumë atmosferë e bukur aty. Se na di jena perfekt. Tashi o duhet më bëj sfidë, o duhet më rregulloj që mikrofonin. Po rregulloj për të vina do të make-up. Mbau. Te po po po. Mba je. O vis. Këto e di që më kujtojnë këto. Ha. E kanë të Petunia e kanë të? Po. Petunia, po. E di që më kujtojnë këto. Kur, kur shumë vite përpara, i kryetar bashkie e Mushit Tiranën, në sheshin së me këto raketaket që në për Ah, kanë qenë kështu të varme? Po, aj, si një javë zgjata. Në. Nuk shkove njeri me i dhonë ujë. Po, sa aty e kanë problemi, do do dojnë ujit? Ishin punë e nol, Po, mashallah. duheshin si romiri me i vadit. A mund bësh ti? Me gusto, apo? Me gusto, po jo praktike. Po, po, po. Po me çfarë gusto? Këto kanë qenë në për plazh, të mjellë me, po fjalën atëherë përpara, për dhe kanë shtëpi, vazë, kanë një erë si mjolt. Po jo kjo, se o rrace, Jo kjo, jo kjo. kjo rrace përpunume. Po jo në për sheshe që në... Unë kisha i vend të shtëpia atje në Australi, ishte kishte i, i qezëm, edhe ishte kështu si me zhavor, mes betonit. E boni. Kita isha zhavorin, e gërryva, i futa 10 mirë, mo u hapën këto, se këto hapen. Shumë fuqishme. Mo- Mbolla vetëm një ngjyrë, blu në lejla, ishte i gjë errët, që sa të bukura u bon. Vite era mjojt. Pastaj kur fillojnë dhe hapen, që mushe. Po, po, vetë qeli, vetë qeli, qeli, plot, plot. Risha tu i krasit, se hapen e morën që menton kështu.